Të dashur qytetar, të nderuar përfaqësues të mediave, sot jemi përpara jush për të shpalosur një nga skandalet më të mëdha me parat publike në Tetov, konkretisht kontratën 15 vjeçare me kompaninë private Zauber Maher, të nënshkruar me 29 dhjetor të vitit 2022 nga kryetari aktual. Kjo kontratë është përplot me dispozita të dëmshme për Tetovën dhe për tetovarët. Në kontratë është nënshkruar me Zauber Maher, afati i marrëveshjes është vendosur për plot 15 vjet. Kjo do të thotë se qyteti po mbetet peng i një operatori të vetëm pa asnjë mundësi rivlerësimi apo korrigjimi të kushteve për gjithë periudhën sa është e vlefshme kontrata. Për më tepër, pasuria publike e qytetit, do me thënë 16 kamion, 2 ekskavator dhe pajisje tjera me vlerë rreth 600.000 euro, i është dhënë kompanisë private me një qira qesharake për vetëm 1.600 euro në muaj. Një çmim qesharak i krahasuar me vlerën reale të këtyre mjeteve. Edhe më skandaloze është klauzula e koncesionit ku komuna merr vetëm 1% të faturimit mujor. Në terma të thjesht, kjo do të thotë se vetëm nëse qytetarët e Tetovës paguajnë rreth 1 milion euro fatura në muaj, vetëm 10% ose vetëm 10.000 euro, 1% apo 10.000 euro shkojnë në arkën e komunës, ndërsa 990.000 euro përfundojnë në xhepat e koncesionerit privat. Dhe për të përmbyllur me vendim të menaxhmentit komunal, qytetarët sot paguajnë për mbeturinat në bazë të hapësirës së banesave të shtëpive e jo sipas metodologjisë që duhet të përllogaritet për kokë banori. Kjo ka bërë që shumë familjet ngarkohen me fatura 2 deri 3 herë më të larta pa marrë në këmbim shërbime më të mira komunale. Si rezultat i kësaj kontrate, sot mbi 10.000 familje tetovare janë në procedura përmbarimore dhe çdo familje është ngarkuar mesatarisht me mbi 30 euro për shpenzimet të avokatëve, noterëve, që do të thotë se mbi 300.000 euro po zhvaten nga buxheti i çdo familje tetovare. Të dashur qytetar, Tetova nuk shitet e as nuk blihet. Me 19 tetor i japim fund kësaj praktike të shfrytëzimit të qytetarëve dhe japim fund çdo kontrate që dëmton interesin publik të tetovarëve. Kjo kontratë do të shfuqizohet. Gjithashtu, do të ndryshojmë metodologjinë e faturimit që qytetarët nuk do të paguajnë më sipas sipërfaqes së banesave apo të shtëpive të tyre, por për kokë banori në anvisëri në mënyrë të drejtë dhe të transparente. Është e patolerueshme që paratë e taksapaguesve tetovar përfundojnë në xhepat privat. Koha e politikave të papërgjegjshme do të marrë fund. Tetova dhe tetovarët do të paguajnë më pak, do të marrin shërbime më të mira dhe paratë publike do të kthehen aty ku e kanë vendin për Tetovën dhe tetovarët. Ju falenderoj.